Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio në pjesën me personalitetin e ditës së sot me dhe temën për cilën sot do të flasim. Në fakt sot do të diskutojmë në lidhje me klubin e shahut An Pasan nga Tetova, ku do flasim për qëllimin e themelimit të këtij klubi, veprimtarinë, funksionimin, me të parin pra të këtij klubi, ai është kryetari pikrisht këtij klubi dhe njëkohësisht themelues. Me neve sot në studio zotri Nizamedin Imeri. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit për momentin të cilin më dhatë të marë pjesë në emisionin tuaj. I faleminderoj stafin tuaj të TV Kohës që më dhatë këtë mundësi të jem pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit. Faleminderit juve që jeni këtu. Klubi i shahut An Pasan në Tetov, cili është qëllimi i themelimit apo i formimit të këtij klubi? Po, qëllimi i themelimit të këtij klubi është sepse e pam të arsyeshme se Tetova ka një, si të them, një traditë shumë vjeçare të shahut dhe ka një mungesë të klubit të shahut. Gjatë vite, për shembull, ka pas për më herët veç klubi të Teksit dhe këtu në lindi një iniciativë bashkë me shokët, me dëshamirët të shahut, në lindi si ide që ta ketë Tetova një klub shahi. Dhe e formuat klubin? E formuam klubin, bashkarisht të i faleminderë shokët të cilët më kanë përkrahur në këtë iniciativë dhe e kemi të regjistruar në regjistrin qendror, jemi bë pjesë e federatës së shahut të Maqedonisë, me dokumentacionet kemi të plotësuar të gjitha. Se që nga rat kualifikuese të federatës ku keni marrë pjesë? Po pas kësaj, si që ceka, pas regjistrimit, po na erdhi si shpejt kjo koha e cila u dufke me marrë pjesë në garat republikane, garat kualifikuese, në të cilat me vetë investimin tonë dhe të dashamirëve të kryesisë, antarve të cilët i kemi, arritëm që të marrim pjesë në kualifikimet, në garat kualifikuese të Republikës Maqedonisë. Në këto gara kualifikuese, ne kemi korë një sukses, mos po të thamë një sukses të madhë, por një sukses mesatar, shkaku se mos premtimi i kohës, mos premtimi i disa përgatitjeve të cilat nuk kishmi mundësi të jemi, po mbi të gjitha kemi marrë pjesë në këto gara dhe kemi kërë sukses të mirë. Për shembull, kemi marrë pjesë në ndeshjen e partë, të cilën e kemi luajtur, kemi patur në Kriva Palankë, me klubin e Kriva Palankës. Gjashtë lojtarë, ata gjashtë, ne do të të ekipi lojtarëve është gjashtë, dhe aty një sukses e kemi pas barazim, 3-3, pas të kemi pas me Manastirin. Gozha është një klub edhe ajo, një klub me tradite, me sende, por edhe aty kemi kërë një sukses 3-3 rezultatin. Disa rezultatet të cilët kemi pas edhe të mira me Negotinën që e mposhtëm me 5 e gjysë, kemi pas edhe humbje, kemi pas prej Karposhit, komunës Karposhit, kemi pas humbje 3 e gjysë me 2 e gjysë, po mbi gjitha edhe kjo është një rezultat të themi rezultati mirë, edhe pse është humbje, por ata janë me lojtarë shumë më të mirë, shumë më të si, dhe shpresoj që në të ardhmen edhe unë mendoj të bëj një ekipi i cili në vitin e ardhshëm besoj që do të jem në ligë të parë. Ju keni edhe rolin e referit, me sa di unë, në klubin tuaj. Na flisni pak për këtë rol dhe për këtë rëndësi që ka. Unë, si zakonisht, edhe ma herët, mirem me shahun, mirem që mati prej fëminije. Dhe dal nga dale në për shumë turnire, këmë marë pjesë në për turnire ndërkomtare, në për turnire rajonale, lokale, sënde, më thathash. Dhe këtu
kjo më shtiu që hap pas hapi që vazhdoj dhe deri sa e ka limitin, si thonë ato, limiti nuk ka fund, shahi nuk ka limit. Dhe kom ndjek kurset, kom ndjek seminaret dhe këtu arrita që të bëhem edhe referi shaut dhe i regjistruam në Federatën Ndërkombëtare këtu të Maqedonisë, i regjistruam në Federatën Ndërkombëtare dhe arrita këtu kom referuar ndeshjen për shembull në Aleksandër Pallas, kam marr pjesë në për disa turnire, kam referuar turniret ndërkombëtare, kam referuar në turnirin të cilin e mbajtëm në Tetov, Arben Xhaferi, kurse në turnirin që e mbajtëm në Shqipkovic, Mahi Halili Lala, aty kam qenë si organizator dhe si drejtor i turnirit, dhe këtu kemi pas një pjesëmarrje jashtëzakonisht madhe të shahistëve, jo të Tetovës ose të Maqedonisë, por të gjithë rajonit, kemi pas prej Bullgarie, prej Serbie, prej Kosove, prej Shqiprie, prej Maqedonie, prej disa vendeve. Dhe kjo pikërisht na shtiu neve që të formojmë këtë klub dhe të hecim përpara bashkarisht me qytetarët e Tetovës. Do të thënë keni bashkëpunime edhe me shahistë apo personalitetet e shahut edhe jashtë vendit? Ju nderojnë me vizitën e tyre, vinë këtu për manifestime të ndryshme apo për gara të ndryshme? Po, është vërtet edhe kjo, se kemi bashkëpunime edhe me të gjitha vendet të rajonit, për shembull me Kosovën jemi veçanërisht me Kosovën. Jemi shumë të afërt në atë kuptim. Dhe ata marrin pjesë për shembull në Kosovë për herë kur mbam ne turnire këtu në Maqedoni, ata marrin pjesë me mbi 30 shahist Federata e Kosovës, bisedoj. Edhe Shqipëria gjithashtu, kemi bashkëpunim edhe me Shqipërinë, kemi bashkëpunim edhe me Federatën e Maqedonisë këtu. Dhe kemi bashkëpunim edhe me Bullgarinë, gjithashtu. Bullgarisë vinë mas paku në se cilin turnir këtu në Maqedoni, na vinë mas paku 10-15 veta shahist të cilët janë me tituj, intermjeshtër, kryemjeshtër, fidemjeshtër, të cilët janë me tituj lartë. Cilët janë aktivitetet që i keni para parë në periudën në vijim, të më thëmë për të ardhme, qëfar aktivitetet është keni në plan? Po qësash aktivitetin e parë, në të cilin e kemi qësash me 21-shin e shtatit, do të të dita e djelë, duke filluar në ora 4, këtu në këtë aktivitet ne bëjmë pikrisht hapin solemne të klubit, dhe njëkosisht këmë organizuar një simultane me dy kampionet, Landi Pasku dhe një Sandra Gjukic, e cila një Sandra Gjukic do të luaje me studentët, një lojë simultane është një lojë për bashkët, do të të dhe shahist me një intermjeshtër, dhe në tjetërë non dhe qytetarë, do të të me intermjeshtën tjetër Landi Pasku, që do të zhvillëm një lojë, këshu si lojë simultane. Po në këtë eveniment, faleminderoj njëherë kompaninë, pronarin e kompanisë Trocadero, Xhevdet Brahimin, i cili është adhurues i shahut dhe njëkohësisht e sponsoron këtë eveniment, dhe kjo do të mbahet në hapësirat e kompanisë Trocadero, dhe faleminderoj për përkrahjen të cilën na e jep, dhe njëkohësisht dua ta faleminderoj edhe njëherë këtë person, sa që ki na furnizoj edhe me mjetet elementare të klubit të shahut. Po, do me thënë, ekziston përkrahje dhe mbështetje, edhe nga bizneset private, po nga institucionet, le temi, po kam bë në institucionet në komunë, kam apliku
kom apliku për mjete. Ma shtë thanë gojarisht se një 30.000 denar janë të parapame për këtë, por zhiro logari nuk ka kërë. E keni pasion që është jene shahut, zëtë i meri. Pre kur keni filluar që të mereni me këtë loj sporti? A nuk është realisht, nuk është profitabil, besoj? Jo, shahu nuk është profitabil. Shahu është një loj pasioni, si të them, po si kur të gjithë sportet, se dikush i thëtë, meresh me të, vesh be humbje kohë, po nuk do të kisha thënë unë humbje kohë aty, se humbja kohës është krejtë si shdikun tjetër, do të kisha thënë në përbastoret e të tovës, generatat e reja, po që se shkojnë dhe humbin kohën në të bastore, që aty humbet kohë, kurse në lojët e shaut, futbolit, ose pa marë parasysh sportet të cilët egzistojnë këtu, nuk kisha thënë se është humbje kohë, po kisha thënë se një pasion, se se cili njëri ka pasionin e vetë, dhe humën aty ku duhet kohënë. Sa e kishit problematike për ta formuar një klub për shasë, se dim nuk është shumë i zhvilluar në qytetin tonë. Sa e kishit ju sfit që të kryoni antarët, të gjeni, ja, për shembull, studentët, të sillni personalitetet nga rajoni në për manifestimet këtu? Sa ka qenë kjo vështirë? Jo, studentët, se i cekët studentët këtu, bashkë ndeshta ta cekë këtu në Universitetin e Tetovës, është organizuar edhe një turnir që ka organizuar Florian Nesimi, një punëtor i Universitetit të Tovës, dhe më bani ftesë të në referimin e këti turneu. Aty ka pas 42 garus student të Tovës, dhe dhe tëtë se interesimi qenë ka i mirë dhe qenë ka i madhë. Se mos flasë për generatat tona ndoshta më tepër, ndoshta më tepër ka pas interesim të shaut, po kurse gjeneratët e reja kanë fillu gradualisht me u marrë me shaut. Në për cilët vende më së tepër mi keni qenë që keni marrë pjesë ju personalisht? Jashta vendit, jashta Tetovës? Po unë kam marrë pjesë jashta Tetovës, për shumë në Shkup, për shumë mos po thon shumë herë në që janë bajtë turniret federatës që i kam bajtë. Jam i rejtingumë. Kam marrë pjesë në Bulgari, kam marrë pjesë në Shqipëri, në Kosovë. Në Kosovë kam marrë pjesë në këtë turnirin që mbajtë Adem Jashari, Kupa Adem Jasharit, që mbanë ato si turnir tradicional. Dhe kam marrë pjesë në Bulgari, Sërbi, Zvicër kam marrë pjesë, në Gjermani kam marrë pjesë në turnire të tila. Dhe jeni ndarë kënaqur me rezultatet, me mikpritjen? Po shiqoni në shahu është diçka, është një fenomen interesant. Asnjëherë në shahu nuk ka fitues dhe humbës. Një shahist i madh i viteve më hershme ka thënë, kur e kanë vetë me këndkara me lujtë, thëtë kënë ki kundërshtar në të kuptim. Thëtë kundërshtar i kam, thëtë figurat e zeza. Se shahu më tepër kundërshtar logarit në shah, logarit ish figurat, se ki të bësh me figura, nuk ki të bësh me individin. Individin e ke në tavolin, po s'meresh me të, meresh me figurat. Kjo është esenca e një loje të shahut. Të flasim edhe njerë për aktivitetin që do të organizohet të djelen, me që është më aktual. Do me thënë, do të organizohet këtu në Tretof, në hapsirat e lokalit Trokadero? Trokadero, po, këtu në këtë... Në këtë eveniment, i cili se këtu do të bëhet hapja solemne, këtu do të jetë për prezente dhe kryetari i federatës shraut të Macedonisë, Blagoja Bogojevski, i cili është profesor në Universitetin Kirilli i Metodi, dhe njëkosisht është edhe kryetari i Komisionit Federatës Ndërkombëtare të shraut, që mbajti, ndoshta jeni të informuar që mbajti këtë kampionatin evropian në Shkup, që mbajt pat në bi 470 shahist për krejt Evropës.
dhe ajtë të jetë pjesë e evenimentit tonë, kam thirë klubin e Gostivarit, klubin e Bogovinës, dhe njëkosisht kam thirë si misafire dhe klubin e Kumanovës, kam thirë Agim Shemshiun, edhe aja është file arbitër dhe të referë, dhe bashkëpunoj mirë me ta, dhe i kam thirë si misafirë, të jenë pjesë e evenimentit të kompania Trocadero, po prapë këtu më falemderoj kompanin Trocadero, se për këta persona, ajë do të ashtroj një darkë, do të mi presë dhe do të mi përcile misafirët. Cila do të ishte porosia juaj për në fund, do të i meri, për të gjitha ta që e duan shahun, e kam pasion shahun, që meren me këtë loj? Po porosia ime do të ishte që sa më tepër qytetarët vinë të na vizitojnë, gjendemi që aty të shkolla e mesme tekstil në lokalin e kemi aty do të hapësirat, të na vizitojnë në hapësirat, të antarsohen, dhe apeloj edhe të prindërit, për shembull, është mirë prindërit se në të ardhmen planifikoj të hapi shkollën e shahut për fëmijët, si që ceka, mos të meren me bastore të mesendet të tjera, të meren me shahun, se shahu zhvillon inteligencën, nuk është një sport, të themi, një sport vetëm hajtë të luj një loj, apo pa marë parasysh, po ka dhe shumë pozitivitetet shahut, zhvillon inteligencën, dhe fëmija, po që se meret me shah, atë ju them prindërve deri në 15 vjetë, po që se një fmi meret me sha, në bas 15 vjetëve, atë ja u garantoj se aj fmi do tjetë dhe në shkollë, do tjetë i sukseshëm, i shkëllqyshëm. Do t'i meri nëse keni diçka tjetër të shtoni për në fund, nëse arruam të pyesim ose kaluam dhe një pjesë, ne ju falenderojmë shumë që keni ndalë nga koha juaj për qenë pjesë në emisionin tonë, për të në nderuar dhe për të informuar shikuesit tonë në lidhje me aktivitetet tuaja, me formimin e klubit tuaj e kështu me radhë. Ju falënderit, falënderit. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me të tuar në studio, vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin tonë.